أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، صدق الله العظيم. فالندريمت dhe lafdrimet tona i takojnë vetëm Allahu Gjeleshanuhu, i cili na krijoi në formën më të bukur, na udhëzoi në fenë e vërtetë dhe të vetme të pranuar, në shpalli Kur'anin udhërrëfyes dhe na e dërgoi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam mësues. Salavatet tona të përzemërta qofshin mbi fulën e pejgamberisë të dërguarit fundit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe mbi familjen e tij të ndershme. Amin. Xhamati i nderuar, ne sot inshallahu taala në këtë ligjëratë të xhumas do të trajtojmë hadithin e fundit në këtë ciklin e ligjëratave, të cilët kemi filluar prej vitin e kaluar pas Ramazanit, ku kemi filluar të trajtojmë sahabët dhe njerëzit e përgëzuar me xhenet, dhe kemi filluar me Ebu Bekrin radiallahu anhu dhe 10 sahabët e përgëzuar me xhenet. Pastaj sahabët tjerë që nuk përmenden në mesin e aty në 10-ve. Më pas kemi përmendur gratë sahabije që janë përmendur nga anë e pejgamberit alayhiselam se do të jenë në xhenet. Gjithashtu i kemi përmend sahabët që përmenden pa emër, që janë përgëzuar me xhenet, dhe më pas kemi filluar të trajtojmë njerëzit e kohërave të mëparshme para jetës pejgamberit alayhiselam që kanë qenë të përgëzuar me xhenet. Dhe sot e kemi hadithin e fundit dhe ngjarjen e fundit të këtij cikli të ligjëratave që bëhen afër 1 vjet që i kemi trajtuar. Inshallahu taala prej tij ne kemi përfituar. Dhe inshallahu taala përfitojmë edhe prej kësaj ligjëratës së sotme, në cilën pejgamberi on sallallahu alaihi wasallam na tregohet në një hadith për një person i cili normal edhe ki ka qenë prej kohërave të mëparshme, nuk ka qenë që ka jetu në kohën e pejgamberit alayhiselam, po ka jetu më herët. Dhe thot pejgamberi alayhiselam se një ditë duke hec për rrugë, ky e kishte pa në rrugë një deg druni, e cila i kishte pengu kalimtarët që të hecin atë rrugë. Dhe ki kur e pa degën e drunit, tha, unë tha, do t'a largoj këtë vallahi, tha, për hirë të Allahut, që t'a liroj rrugën për muslimant. Që muslimant më s'kien vështirësi kur t'hecin ka kjo udh, më si pengoj e ki drun. Dhe ky e largoj atë degën e drunit prej rrugë. Dhe thot, për këtë vepër, Allahu Gjeleshanuhu e shpërbleu me xhenet. Në një hadith tjetër përmendet i njëjti rast, po thot Allahu Gjeleshanuhu ja ka falë gjunahët këti personit. Ndërsa në një hadith të tretë, pejgamberi alayhiselam për këtë njeri thot, ajo degë të cilën ki e kishte prej dhe e kishte larguar nga rruga e muslimanve që mos ju pengoje, thot e pash thot këtë njeri në xhenet, ajo dega duke i bo hije në xhenet. Nga gjitha këto transmitime, shohim se Allahu Gjeleshanuhu këti personit që është pa emën, por e fitoj xhenetin, u bo prej banorve të xhenetit për shkak të pastrimit të rrugës, për shkak të largimit të një pengese që ju pengojte njerëzve në rrugë. Dhe xhamati i nderuar, nga kjo çfarë kuptojmë? Allahu Gjeleshanuhu shpërblen edhe për mbajtjen e pastërtis. Feja islame është fej e pastërtis.
Feja islame është fej që e ka stimulu mas shumëti prej gjitha religioneve dhe filozofive pastërtim. Allahu Gjeleshanhu në Kur'an dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në për hadithe vazhdimisht kanë stimulu që të mbajmë pastërtin, qoftë ajo pastërtia e trupit, qoftë pastërtia e teshave, e vendit ku jetojmë, shtëpive, rrugve, vendbanimit dhe gjithçka tjetër duhet ta mbajmë pastër. Këtë feja islame e ka nxit, këtë feja islame e ka stimulu. Dhe në kohën e shekujve të kalum, deri në shekullin e 14-15, kur feja islame i stimulonte muslimanët të pastrohen, vendet e Evropës që sot neve na shesin kulturë, vendet e Evropës si Franca, Anglia, Gjermania, nuk e dishin xhamat çka është pastërtia. Nuk dishin ato çka është pastërti. Nuk e mbajshin pastërtinë. Kur muslimanët në të shekuj i pastrojshin rrugët dhe i mbajshin të renditme të pastërta të gjana, Evropa i kishte rrugët në loq, në balt dhe në pislëk. Dhe ishte rregull që natën, mbas orës 10, mos kaloje askushi në për rrugë. Pse? Se ishte sikur një rezhim si orë policore. Ju kujtohet orën policore kërë e vendojshin që më zdali kërkushin bas 10 në rrugë, qashtu edhe ata e këshin vuat orën policore që më zdali kërkushin rrugë. Po pse më zdalin? Se më bas 10 kanë nis në për dritare të i hedhin pislëkët dhe nevoje që i kanë kryin mbrenda shpis në për kova, pastaj më bas 10 natën ato kovët me pislëke i kanë hedh në për dritare. Dhe kur janë qunë më njës, ato rrugët kanë qenë krejt pislëk. Feja islame në Evropë është e para si shtetë që ka vëndu kanalizim. Në kohën kur në trojet balkanike, se perandario Osmani Gjemat u ka përhap nga ana e Balkanit, nga ana e Shkupit dhe deri në Bosnje, kjo pjesë ka qenë nën perandrin Osmani. Kur Balkani me Shkup e me Sarajev ka pas kanalizime, Gjermania, Franca nuk e kanë ditë çka është kanalizimi. Dhe të hujt e kanë marrë prej muslimanëve kanalizimin. Nuk kanë ditë ato çka është pastërtia. Ato e kanë marrë kovën që e kanë bo pislëkin dhe e ka hedhë në për dallap. Dhe e kanë bo që mës lëvizet rrugve mbas 10, pse se me hec mund të të bjerën bi kryet bon viran. Helaqe. Prandaj natën s'kan lëvizmë në për rrugë shkaku i pislëkëve që u kanë hedhë. Që kjo ka qenë Evropa deri para 500 vjetëve, që ne sot e lakmojmë, e admirojmë dhe themi ato e mbajmë pastërtinë. Po, pikujt e mësuhën ato pastërtinë? E mësuhën për shteteve muslimane. Ata nuk e dishin çka është e lajtë me gjematë. Ata nuk u lafshin. Para mendonja njëherë kër ja ka quë në kohën e Harun e Rëshidit, që është në gjeneratët e para mbas pejgamberit alayhis salam. Dhe ky ja dërgon një mburoje Tekrit, mbretit asaj kohe të perandorisë Romake. Dhe ja çon një mburoj për luftë që kanë qenë. Dhe ai thot kur e ka vesh sa shumë që e ka pëlqej atë mburojën, gjatë gjithë jetës o derisa ka vdek nuk e ka hek. Para mendojec, deri sa ka jetu, tash kur e ka vesh, a ka jetu e në 10 vjet, a 15 vjet, nuk e ka hek më pi trupit. Kur nuk janë lajt, kur njëherë nuk e kanë lajt trupin. Evropiant nuk e kanë ditë çka do thote ta lajnë vetin. Dhe kisha, nga ana qeter, kisha i ka stimulu njerëzit. E shifti nëna për xhamia? Nëna për xhamia i stimulojmë njerëzit ta mbanë pastërtinë. Kisha nga ana tjetër i ka stimulu njerëzit që të rinë sa më të palam. Dhe ata kanë thonë, kush rinë ma gjatë i palam, është ma i dashët e Zotit. Zotit ma shumë e dëna që s'pastrohet kur njëherë. Dhe priftët e atyne kanë qenë pre atyne të cilët nuk janë lajt, kur njëherës janë lajt. Jo rasisht epidemit dhe smundjet viruset ma të mdoja kanë qenë për hapën në Evropë. Shkaku i mos mbajtjes pastërtis, as trupin se kanë lajt,
as rrugës i kanë bajt pastërta. Dhe kjo ka qenë halli dhe gjengja e Evropës deri para 5-600 vjetëve. Dhe muslimanët fillun që ti mësojnë se çka është rendi, çka është pastërtia, çka është kultura dhe çka është civilizimi. Dhe njerëzit të cilët dojshin të mbrin autoritet në atë kohë, shkojshin dhe u shkollofshin në për shkollat e muslimanve. Shpania në atë kohë kur ishte muslimane, francezët dhe anglezët për të tregu se jonë përparu, shkojshin të mësojnë në Shpani, të shkollat e muslimanve. Dhe një prej shkencëtarve më të famshëm të asaj kohë, kur ish këthy në Francë, ish këthy i veshët si musliman. Ish vesh me teshat e muslimanve. Nuk ish bo musliman. I than tja musliman ja bo, tha jo, po tha kjo është e tha kulturë. Si kur sot, disa njerëzi që qesin qalom kur veshën si shkijet, dhe i duket veti për parum. I duket veti se, që une e digjë është e dynjoja, une e i modernizum. E natë ko, evropianët për qitë qalom, për të kalzu se jënë bo dikushi, u kam vesh si muslimant. Dhe thëtë në këtë deregje kam bri civilizimi islam. Dhe kure pa në Shpania se qëfar rrugë është bukura ka, Alhambra deri tash është konsideru një prej mrekullive të botës. Dhe për të shku të shohën se çka do të thotë e heshëm, çka do të thotë e bukur, çka do të thotë rend, ato kanë shku të muslimant. Kanë shku në Shpani, në Evropë, të muslimant të shohën si është e tjese udha e gjanë, si është e tjese udha e shtrume. Ato se kanë shtrume asfalt, po e kanë shtrume e gurë. Dhe dikush mund thote, po tash asfalti, asfaltin sot dhe vend pas 2 vjetëve kur ta shofsh ka rau, ka prish, u ka thyj. A gurin të cilin ato e kanë bërë rrugët në pas 500 vjetëve hala shfridzohën, kalojnë njerëzit në ato rrugë. Pra që ajo është pun të cilin ata e kanë bërë. Dhe njerëzit në atë ko, për ta pa se çka do të thote përparim, çka do të thote pastërti, kanë shku të shtetet e muslimanve. Dhe e kanë pa dhe ju kanë begenisë. Se si jetojnë muslimanët të pastër, si jetojnë muslimanët me rrugë të pastërta, me rrugë të gjana, me rrugë të shtrume, me rrugë me kanalizime në cilët i kanë kanalizu pa pastërtit. Dhe kështu ju mbet me rak aty në jetë e muslimanëve. Dhe u thanë, pse ju muslimanët i mbajni pastër të rrugë? Thanë se feja jonë, feja islame na urdhënon që ne ta mbajmë pastërtin. Feja islame edhe Kurani, po edhe pejgamberi a.s. në urdhënojnë neve që të mbajmë pastërtin. Thamë pejgamberi a.s. ka urdhënojnë si cili prej neve të pastroje shpine vetë, oborin e vetë dhe para shpijes vetë. Kjo është mësim prej mësimeve islame. Dhe francesët, pasi Franca ishte kujshi me Shpanin, e Shpania ishte musliman, Franca ishin krishterë, francezët parët e morën civilizimin dhe kulturën e muslimanve. Dhe kur u kthyen ato vendet e veta, than muslimanët janë të pastër se sicili e pastron oborin e vet, sicili e pastron shpinën e vet, sicili e pastron para rrugës vet, para derës vet. Dhe kështu thot ato e kanë bërë gjithë këtë pastërti. Dhe Franca është e para që e pru ligj në vendin e vet, si cili para derës vet ta pastroje. Dhe Franca është e para e cila në Evropë e hosh bërlokin. Filloj të ambaje pastërtin e rrugve. Dhe në atë kohë, Parisi që ishte kryeqyteti i Francës edhe asaj kohë, Parisi në Evropë u shpall shteti më i pastër në botë. Pse u shpall Parisi shteti më i pastër në botë? Se e zbatoj një hadith për nga merit a.s. Si cilit pastroje para derës vetë, si cilit pastroje oborin e vetë. Që këtë hadith? Dhe Franca u po shteti i parë që e zbatoj këtë hadith, edhe u po shteti i parë që u shpall edhe shteti më i pastër në botë. Dhe kur e pa shtetet tjera, se Franca u bo e pastër e përparume, fillun edhe shtetet tjera të Evropës ta marin pastërtin. Fillun atëherë ata t'i bojnë udhë të gjana, fillun t'i shtrojnë rrugët, fillun bojnë kanalizime një cikur muslimant. E muslimant u adhan marifetin të hujve
e për veti e Harun fatkesisht. E sot u kanë ndru gjendja. Sot ne muslimanat, kur dojmë të shohëm pastërti e rend dhe bukuri, shkojmë na për Evropë. Dhe si cili kur kthehet prej Zvicre, prej Gjermanie, prej Norvegjie, prej France, ku e di unë pej ku, thot shumë pastër ishte. Po pi ku e mësu unë ato pastërtin? E mësu unë prej muslimanve. Po ne aty në u adham, ama vetë për veti e Harun. E sot, kur shkojsh ka mahalët e Shkijeve, kur shkojsh ka mahalët e Macedonve, e merë një përshtypje se i e të hec na për Berlin, na për Gjermani si me hec. I mbajnë pastër, i mbajnë mirë, i mbajnë rregull, ama shtetja gjë investon. Po shteti investon, ama mileti i ruinë. Neve këtu shteti na investon, ne shkojmë i themi, i prishim. Po çka do shteti për ditë të tri e ty me që kishë ndora? Shteti njëherë dhe të aboje. Shteti njëherë dhe të aboje rrugën, njëherë dhe të aboje shkollën, njëherë dhe të aboje stadionin, njëherë dhe të aboje ketë. Ato vend në prish, ato mbjell druna në shkopre, ato bën stadionin në prish, the. Na bën neve që tash të marim në shembul prej atyne. Pse muslimanit marë shembul prej jo muslimanit? Pse ne muslimanët të ngelim bas e mos e kemi atë që ne e kam su feja islame? Ne me Kur'an urdhnohemi të mban pastërti. Vendin të kemi kujdes mos e ndoti, ambientin mos e prishim. Pejgamberi a.s. Gjemat, pejgamberi a.s. e ndaloj prerjen e drujve edhe në kohë të luftës. Para me ndonja, në kohë lufte, pejgamberi a.s. kur i shpërndajte sahabët e vetë, kur i qojte në një betej, kur i qojte në ndonjë luft, çka ju thojte? E urdhnojte komandantin kryesor të asaj lufte, që të keni kujdes, kur të shkojni në ato vendet tjera për të luftu, të keni kujdes, mos i prejni drujt. A edhe shumë tjera, po ajo çka neve na intereson është kjo fokusi i mbajtjes ambientit. Pra në gjendje lufte, pejgamberi a.s. e ka urdhnu komandantin që të kese kujdes, mos i presin drujt, mos e prishin natyrën. E ne gjemat, sot çka bëhet? Çka bëjmë ne në ditë sotit? Ne jo një dru të apresim, jo ditë dru, shkon gjindihalje e kalën këtë malin. Psikopatin vend se ta qënë Bardovës e lanë të lirë dhe a i shkon cëllë një malë e kalën aqë, cëllë një kodrë, cëllë një fush. E që kjo është e kur njerëzit e çmendët nuk i qëjmë na dje ku duhet, po i mbavë na për rrugët tonë. E pastaj, dikush hecë për para ne të ne nuk investojnë. Jo be, pse se ne nuk e rrujmë kur dikush investon të ne? Kur dikush e shtin parë në vetë që të naboje ne vetë për parum, ne shkojmë e prishim. Rruga sa dhe bëhët në shkoj me presi, me them. Me vjetë e nuk e shtim kanalizimin, ama që atë ditë kur dhe e shtrojnë asfaltin e ri, ne e sërmit ne më nëherë shkoj me marim ta presi. Se s'kemi pas vakët në me vjetë e ta shtim kanalizimin, ama atë ditë që ka dhe vjetë asfaltin e ri, e ta shumë dhe presë që këtune. E në kur dhe shumë asfaltin e ri, mirë, hejtë, hejtë, kur dhe shumë dhe një kropë. E në qa që vetë dijen e ka shqiptari, më nuk shkon ta mbush atit. Ta reguloj, e, une e prisha, ajë shkoj ta ndreqit. Joja, i deso se punën e vetë, edhe dëshkoj e delane qashtu. E që qaj nesër dhe të kalzoj e fej, që qaj nesër të kalzoj, thot, dëshkoj në haqjilëk. Une fali namaz, une mba Ramazan, une fali namaz nate. Ti bën zolum këtë miletit, ti bën zotie lanet i malkum. Pejgamberi a.s. tha i mallkuar është ai i cili i prish rrugët e njerëzve. I mallkuar është ai i cili i ndotën vend pushimet e njerëzve. Nëse njerëzit e shfrytëzojnë një dru për të hunç për të pushu në hijen e saj, dhe ti jo çkish ta thjesht ta prishish, nevojën me shku ta krish aty, e ke merituar mallkimin e Allahit. Allahi thotë e mallkon atë njeri që shkon i prishën këto vendet ku pushojnë njerëzit. Rrugët e njerëzve shkon i prishën. Ti e shejtan, mallkim, do thotë e jebo betër shejtanit. Çka i ndodhi iblisit kur ai nuk ran seshte? Allahu e mallkoi, e përzu prej rahmetit vet. E pasi ajo është i mallkum, edhe ti bosh i mallkum, çka do të thotë se jebo?
je bo betar shejtanit. E që këta njerëzi sot vinë të kallëzojnë islam në për xhami. Që këta njerëzi sot duhet ti ta drejtojsh. Ai mendon se islam është vetëm të falët. Ama pse e prishën rrugën se ka gajle? Pse e lën këtë katundin ja bllokon rrugën e se ka gajle? Ai e zapton vakofin, ai e bllokon vakofin. Se ka gajle, ai e vendon murin rrugë se ka gajle. Ama pse 200 shtëpi, 300 shtëpi bllokohen se nhecin ka jo rrugë, mo, ki se ka gajle. Kje ka gajle, unë thot jam njëri mirë, thot unë falem. Punë të madhe boj këti. Çka se falësh kur këtë katundi ka zarar prej teje? Kur krejt mallkojnë, çfarë namazi kije ti? Çka falën ti? Pse ai namaz jot 50 vjet nuk të ka ndryshu, hiç ta ka ndryshu tabihatin? Ama hoxho, u ki kimën e ndron e tabihatin se ndron. Po t'ja, u kija. A gjo e egëria. Pse e mërë shembul ukin? Po ti njerit ka bojnë zonë, Allahit ka bojnë. Ti nuk i e uk, nuk i e arush. Të kishe ka në uk dërrojshë në shpel e gjeme në kodër me hajvanatët tjerë. Po ti Allah i t'ka bo njerit, bosh, insan, të ndryshojsh. Ta ndrysh tabihatin, ta ndrysh mentalitetin. Nëse ti së ndryshon, 50 vjetë në baramazan, 50 vjetë falë namaz, e në prapë që qa i e, do thotë këtë e këtë ka shkuaj namaz, se si e falë ti 50 vjetë. Asë nuk kem bajt Ramazan. Deri sa truni jot nuk ka fillu të ndryshoje si që e kërkon Allahu Gjeleshanu. E gjemat e shohëm nga kjo hadithi për nga mërët a.s. Ky person, pse e fitoj gjenetin? E fitoj gjenetin se e pastroj rrugën, e largoj një degë prej rrugë, ajo degë vazite u dhe në muslimanve. E ki shka tha, unë tha daheke degë që ta liroj rrugën për muslimant, që muslimanët hecin lirë, e në Allah jaboni nasib gjenetin. Ti qka ke bo për muslimant? Ti kure ke bo një shpi, e ke bo një mur, a e ke vëndu murin pak ma mbrenda, ka e jotja që tu që e vëllat dishloj një gjimsmetre për muslimant, hecin pak ma të lirë. Mëski e problem, se te kjo u dha jon me nxen një limozin që hije, e bërëm unë deliroj pak, e bërëm të hinja 2%. E që kjo musliman lëki? Ama jo, unë e që këtu dhe dhe mu, babe, babë qakë që këtu e ka pas të mejlin, ki me centimetra e madhe. E ma sa ndë, kur dhe vene dërën e madhe, nuk e shtin për mbrenda, dhe që i se për jashtë, që e një 10 centimetra t'i haje dërë atash. E plus ma se kur t'a shosh edhe i veturën, ka njës t'a parkoje për para dërës atje, e në ki dosti, leset i heke gajlet muslimonve, leset va heke pengeset muslimonve, kjede një 2 metre va ka hangër muslimonve hakin. Gjemati ndashëm duke që i kimi bo këto i badetet për shëtitje vetëm. Vetëm shëtitje. Ama kur gjanë nuk në ndryshon? Qaj hajdar shkon të gjenë agjilok, qaj këthen të kopra? Kur gjanë nuk ndryshon e? Po ti pse shkove agje? A shkove vetëm të shofsh stupët a? A shkove të shofsh betonin a? Qka ke shku të shofsh në agjilok? A shkove të ndryshysh vetë vetë? E që këto njerëzit gjemat, sot i kemi ne problemet matë në dhejna për gjamia. Që këto të kalzojnë islam, thot, o gjo, ti se kje mirë, gabim e kje, në dërst bilet kalzojnë. A që qaj e ka bloku rrugën, e ka vu murin në rrugë, e ka qitë qoshin e murin në rrugë, edhe kejtë muslimonve va blokon rrugën. Gjeneti nuk fitohet vetëm me namaz. Islami është një tërsi e madhe. Tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam, tha imani është tha 60 e disa deg, në një variant tjetër tha 70 e disa deg. Dega më e nalt e imanit, tha është dëshmia, shahadeti, la ilaha illallah Muhammedun Rasulullah. Ndërsa tha më e vogla deg e imanit, është tha ta largësh një pengesë prej udhë, ta heksh një pengesë prej udhë. Do thot ta pastrojsh udhën, është pjesë e imanit. Është diçka që ty ta forcon imanin. Është diçka që ty ta plotson imanin. E si janë rrugët tona, xhamat? Ai kemi rrugët ashtu si e kërkon Islami, si ishin rrugët e muslimanëve para 500 vjetëve gjana, e të Evropës ishin ngushta, e sot u kthim të kundërtën, rrugët e jo muslimanëve janë gjana, e të muslimanëve u kanë bërë ngushta. Të muslimanëve janë bërë rrugë ngushta që tregon zemër ngushtësinë aty.
dhe ndon të adish sa i kanë kuptu islamin një mahal, një katund, një lagje ku jetojnë me musliman, ndon të ashofsh se sa janë musliman hakikat, shifi qëfar u dhe shkajnë. Nëse i kajnë u të gjana, kajnë zemër gjërësi, ato i kajnë zemër të gjanë, ata janë musliman që e kanë kuptu tërsisht islamin, prej të shahadeti, deri të pastërtia e rrugës. Ama, nëse i shese i kajnë u të ngushta, ajo të regon se zemrët e ty në jonë të ngushta. Dhe ajo të regon se islamin e kanë kuptu vetëm të shahadetin fillim, ama halas kanë brit e fundi që ta kuptojnë se dhe u dha ta mbajsh pastër, është pjesë e islamit, është pjesë e imanit. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha në një hadith, mu paraqitën, thot para meje, Allahu thot mi paraqiti para meje, punët e mira dhe punët e këqija të umetit tem. Dhe thot prej punëve më të mira që Allahu i shpërblen më shumëti, tha e pash se ishte pastërtia e rrugëve, mirë mbajtja e rrugëve. Ndërsa prej punëve më të këqija që e pash në atë listën e gjunaheve, thot e pash një papastërtia po një pështyme njeriu që bën xhami. Se në atë kohë xhamat keni parasysh xhamit nuk kanë qenë shtrume me tepik, kanë qenë dhe. Dhe dikush i si u ka falë për shkak të atij dhe, edhe poshtë ka pështyrë për shembull. Dhe kjo është konsideruar prej gjunaheve më të mëdha që pejgamberi alayhiselam i ka pa në atë listën e gjunaheve, të cilat pra dikush ta ndohet e xhamin. Sot ne nuk e pështym, ama ka ana tjetër bëjmë dëni papastërti tjetër në xhami. Pastërtia pra, qenë ka pjesë e imanit, ta mbash rrugën mirë, ta mbash rrugën gjantë, shlojsh pak se se merë me veti, dhe vejnë që këtu ma kalon baba. Po, ani baj baba jotu ka desh një 5 santin t'hike, hike dhe ti një 10 santin, e pas të gjallë jotë kur ta prish edhe një 10 santin, kalzojni se i një musliman. Ama jo, që këtu në 500 vjetë muri pa lujtë. Ai kufin të Rusis kanë lujt për 500 vjet, ki temelin e murit vet 3 metre mur se luën 500 vjet. Që këtu ma kalon, po lëvize drejt që janë se muslimani ke thonë vetit. As baba jot, as baba qak jot si ka marrë të to kanë vort, as ti si merë. Në as unë si marrë dhe as fmit e tu s'kajnë ta marrin. Ato që i vdicin të lokës, a e kanë marrë lokën me vetit. Jo gjemat, se ta këshin marrës dhe këshin lanë për ne kur gjanë. Po edhe ato pleshni që kanë jetu në këtë fshat para 100 vjetve, nuk e kanë marrë me veti. Edhe ato që kanë jetu para 50 vjetve, se kanë marrë me veti. Edhe ato që kanë vdek para 20 vjetve, se kanë marrë me veti. Po edhe nëse mirëna, qka i mishlu me centimetra i matim sende? Thuet i se dhe marrën gjenet atë tokën, atë vendi, se po shlom pak po bon se vabë. Po shlome se mërë në dynjan tjetë. Qatë mirën që dhe bëjsh, qatë kjeta gjenjsh në ahiret. Qatë se vapin, qatë murin që da lujsh, qatë pastërtin e rrugës që da mbajsh, kur ta shofsh një gur heke, kur ta shofsh një dek heke, kur ta shofsh një letre kam fuk fmit heke, nuk të hadora, nuk të pkutët mi di si pse hunë që shë largon. Se vapë për vetin tonë, nuk e din qëfar se vapin dhe bëjsh, cila dhe të boje mirë në ahiret. Ama mduke që jemi bo alergjik ndaj se vapin, s'kemi qekë pëjmë se vapin, në u dhubila. E gjematin dhe rumë, me këtë pra po e përfundojmë këtë seri që ligjeratave mbi personët që e fitun xhenetin, inshallahu taala Allahu të na bashkoje me ata të cilët e kanë fituar xhenetin para neve. Inshallahu taala të na bëjë të mundshme ne si musliman të bëjmë punët të cilët brenda këtij vitit ne i përmendëm se çfarë punësh kishin bërë këto njerëz që e fituan xhenetin. Dhe e pam se nuk ishte vetëm namazi që i bëte ato xhenetlin. Namazi është një rrugë, po ka dhe shumë rrugë tjera të cilët që në gjenet, e këtë dostin që sot e bom trajtim këtë ligjerat, e pam se kishë fitu gjenetin me pastrimin e rrugës dhe largimin e një dege nga rruga e muslimanve. Inshallahu ta'ala, ne ta kuptojmë imanin tonë tërsi, brejt e shahadeti, deri të pastërtia rrugëve, këtë mënyrë që ta plotësojmë imanin tonë, dhe Allahu ta'ala na e mundsoj dhe neve të jemi në gjennet me ata besimtarë musliman të cilët e fitun gjennetin para neve. Subhanakallahumma bihamdik, eshhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.